rikthyer sërish në studio për të ndryshuar krejtësisht atmosfere, për të folur për një libër, Odiseja e dashurisë është titulli i tij. Për gjithë ju që keni dëshirë të prekni librat nga afër dhe pse jo për herë të parë, meqense nesër promovohet në sallën Black Box në Akademinë e Arteve në orën 12 paradite dhe është një libër nga Skënder Sherifi dhe her pas here janë këto arsyet pse zoti Sherifi vjen në Shqipëri për librin e radhës. Unë kam kënaqësinë që kem sot në studio. Mirë se erdhët. Faleminderit, Salnila, faleminderit. Falenderoj shumë. Që nuk është i pari pa diskutim, kam përshtypjen që poezitë tuaja, shkrimet tuaja, publiku shqiptar i njeh mirë, pavarësisht se jeta juaj është vendosur prej vitesh, shumë vitesh larg Shqipërisë. Po, kam ardhë thuja gati për çdo vjet me një vepër. Me një vepër. Ose frëngjisht, ose shqip. E tani në këto vite të fundit kam ardhë me vepra në shqip. E kam forcuar të shqipen time. Që do të thotë edhe publiku ju ka njohur më shumë këto vite të fundit. Po, ka njoft më shumë se ka mujt me lezu në gjuhën e vetë shqipe kështu. Ishte nevojshme me i adaptu veprat e mia nga frëngjishtja në shqip. Dhe me thonë, nuk ishe ka i ikë kësaj rrugë. I adresohesh një publiki shqiptar, do të më ju adresohesh shqip. Do duhet të vini. Krejt normale, po. Odiseja e dashurisë. Pse ky titull? Pse Odiseja e dashurisë? Po pse është një udhëtim në kontinentin e dashurisë, Odiseja ta kujton Ulisin, Omerin, Odisejën e Omerit. Kur shetit në kontinentin e dashurisë, shetit me ton kujtesën tonë, me ton backgroundin tonë, me ton që kem akumulu e ti gjatë jetës tonë, në gjitha aspektet, në gjitha fushat. Edhe këtu ideja ishte, nëse na denon Zoti apo një fuqi superiore e cila na ka kriju në këtë tokë, edhe nëse na thot 7 miliard njerëzve, tani ju ka ardhë fundi. Keni 5 minuta ko për me mendu se që do me thonë dashuria. Edhe a keni një mesazh dashurie me i adresu dikujt. I keni 5 minuta ko, jo ma shumë, para se me thonë goodbye e ditën e mirë. Dhe këtu ka mesazh. E këtu janë... Nëse shojmë volumin e librit, është një mesazh, jo 5 minuta, po një mesazh 5 orë. Po, janë shumë mesazhe, janë 365 mesazhe, po janë nga një mesazh në ditë. Ti e di si sot me teknologjitë e rrjetat shoqërore aktuale, sidomos njerëzit shkembejnë mesazhe, SMS, mail, Facebook, Twitter, Instagram, e tona këto. E do me thonë, bota komunikon, një anglez ja që një mesazh dashurie, një indiane, një senegalez, një finlandez, një spanjol, një danez. E kështu, e do me thonë, bota komunikon për 5 sekonda. E për më tepër që gjuha e dashurisë është një, pavarësisht... E gjuha e dashurisë është një, referencat pastaj ndryshojnë varet nga kultura e komeve, një background, historia çdo kuj, folklore e këtu, po thelbi është një, se është vjen nga sentimenti, është një energji shpirtërore, sentimentale. Që pavarësisht se kush ne jemi, burimi po themi është ngjashëm. Burimi është ngjashëm me forma, me cilën e shpreh, atëherë ndryshon, varet çfarë muzike jep. A është e vështirë për një shkrimtar që ka jetuar dhe ka ndërtuar të gjithë jetën e tij jashtë një realiteti, të sjelli vargje, poezi, shkrime për një publik ndryshe? Se duhet thënë, ju doni apo nuk doni, ju keni me vete vite tjetën, eksperiencat, shkëmbimet nga një tjetër vend. Absolutisht, po, unë jom, si me thonë, i formuar komplet në botën perëndimore. Te unë ka qarkullu, thuja, gjithë kultura evropiane në esencë frankofone, por edhe anglofone, se kom qenë shumë fan si kulturave anglosaksone. Frankofonia ka qenë kultura ime për fëmijë, në shkolla, në formim, në literaturë e këto. Po pastaj kom rujt edhe kulturat shqiptare, të edukatës familjare, të origjinës, kom hullumtuar, nga vim, kushim, që përfason këkom, që përfason emnim, identitetim, i familjes,
on krejt normal, si çdo fëmijë në botë një moment. Për më tepër që ju keni patur një fëmijëri ndryshe nga normalja. Kom pas një fëmijë krejt ndryshe nga normalja, fakt se paradoksi im është që jom rrit në mes frymëzimeve evropiane, amerikane, anglosaksone dhe frymëzimeve, todave e zakoneve thuja gati antike shqiptare, tradicionale. Do me thonë, jom luhat mes Shqipërisë të fishtës, të kanuneve dhe avantgardizmit Jimi Hendrixit, Jim Morrisonit, të Picassos, të Andy Warholit, Rauschenbergit, Pop Artit. Një kompleks i bashkuar. është diçka gati e papame, do me thonë, mu ka dash të ko me i gjetë paka shumë... Për t'i kanalizuar. Me i kanalizuar, me i gjetë lidhjet, do me thonjet e këti rukëtimi pak special. Si mund t'jesh avantgardist ekstrem, e si mund t'jesh tradicionalist shqiptar, me një epicender gati tradicionale shqiptare. Origjina juaj është nga Tropoja? Po, perka baba vin nga Valbona nga Tropoja, kurse nanën e kam nga Malizi, Vonfej. Dhe ju një larguar në moshën? Një vjeç. Një vjeç. Arsyeja ka qenë? Pse? Po, largu e baba se ka qenë i borgosën kohën e komunizmit, ishte me zogun, masanej, pas 5 vjetë burg, u aratis, kaloj kufinin e Valbonës, e Tropojës, e kaloj në Jugoslavi, e pe Jugoslavi e kaloj në Bruxelles 1956. Imagjino, jemi në 2018. Jemi në 2018. Në kjo? Ju jeni rritur në Bruxelles? Po, rritë e formu, si të thashë, në gjuhën franceze, kulturën frankofone, kështu që ti e vrenë si e kom atë aksentin e atë rejnë franceze, të cilin nuk e ruj për egzotizm, po e kom trashigum, nuk kom si om gjenë me hjek, edhe me dash. Nëse do t'ju kërkonin të flisnit ndë një fjallë karakteristike tropoje, do dinit? Po, se i di ato dialektet e veriut, i kom fol me printe mi, me rgatën shqiptare në Bruxelles, o gjuha e shpis, nuk o gjuha e fanolit e fajkonis, o gjuha e shpis. Dhe ajo ka sharmin e vetë. Une nuk jom kundra dialekteve, kundra ngjyrave regionale. E respektoj... Folëm për 50, qëfar viti ishim? 56? 56, e respektoj standardin e formen letrare universitare, po unë edhe në frëngjisht e thej anën formale, futi argotisht, gjuhë populore, terma anglofon, italofon, hispanik, e boj një përzimje të qëllimshme. Po, se nuk duhet me qenë akademik në shprejje. Problemi është që kur shprejti diçka nga vetja, aqmate për ko është tema dashuris, do të më shprej me gjuhën tonë, me stilin tonë, me sensibilitetin tonë. Do të me ditë si jeti, si e ka flete. Jo dikush tjetër, apo një fotokopje dikuja. Që ndodhë shpesh në fakt. Një recitim shkanollë 90% të rasteve, ki e vetëm perseritje të formatume, si me qenë fabrika e klonëve. E drejt. Edhe në shprejet, ashtë nësë në pamje po, që i kemi klonet. Mu më intereso me qenë vetë-vetja. Në 56-ën, apo në 58-ën, apo në 60-ën, në një familje në Bruxelles, nga Tropoja, Malizi, dhe një fëmijë që kishte kuraj që i vogël, sa që nuk dinte se nga ishte dhe ku ishte. Po shiqo, ajo emigracion shqiptar i asaj kohë, kanë qenë të dashurum instinktivisht në dhejun. Për ata ka qenë me rëndësi me rujt identitetin shqiptar, po në stilin e tyne, në njëren e tyne. Me qenë se nuk ka qenë në një elite marrë e Oxfordit, e Harvardit, e Sorbonës, kanë qenë njerëz të rëndom të normal, nuk ishte fanoli aty në imigracion, as konica, as fishta, po ishin njerëz, si me thonë, punëtor, non-punës, fshatar, gjandar, oficer,
po jo Jean-Paul Sartre, as Platoni, as Sokrati. E këta tipa për të rujt identitetin shqiptar, nuk mund e rujshin përmes bibliotekës Londres e të Parisit, po e rujshin përmes zakoneve, përmes riteve, përmes folkloreve, përmes kanuneve, gjana që ishin, si me thonë, kuzhina e përdiqme, ingredientet e jetës përdiqme. Sillesh në mënyrën shqiptare, hanë kuzhinë në mënyrën shqiptare. Me vitet kjo vjen natyrshëm, I pret njerëzit në mënyrën shqiptare. Janë këto rritet e zakonet, po janë shumë e rëndësi, se ato t'identifikojnë. Një japonez i ka në ryshe, një shqiptar i ka në ryshe, një afrikan i ka në ryshe, një anglez në ryshe, ka nuanca. E këta e kishin si me na imponu në këto rrite, këto zakone, që të arrujmë na përmes zakoneve e rriteve atë parfum të identitetit kombëtar. Se me na thonë, boni shka doni, jeni në Bruxelles, në Berlin, në Paris, në Londër, veproni si doni, na natyrisht vepronim si bota jashtë, ishte krejt normal. Ti peshe sot, kanë dalë nga Shqipëria në Itali, në Greqi, në Angli, janë italizu, anglisizu, për i rekord. Të shkurtër, shumë shkurtër. E na mas 50-60 vite në emigrim, e kemi rujt një sfond tradicional shqiptar, trashigum nga edukata e familjes. Me distancë, thëmë, mirë kanë ba si e kanë ushtru në këtë lloj, si me thonë, imponimi, se nuk na kanë lanë në mesgjedhë ape i doni Beatlesat, Rolling Stonesat, ape i doni Dervishaqën e Qamilin e vogël, ishte detyru me një gjuhë dishka shqip të shpia të na, po do më thonë. Edhe të mergata shqiptare në Bruxelles, do më thonë, kishte dishka shqip të detyrueshme. Ne nuk na pëlqente në fëmini, se kishim dëshirë me vepru si tjertë, si frankofonët, si anglofonët, po sot me distancë, thëmë, kanë ban shumë mirë, si na kanë imponu dishka shqiptare. Se mos me pa imponu, do ishim asimilu totalisht, sot nuk e dishim në fund të fundit, nëse i rikthehesh dhe e mendon, pikërisht kjo kulturë, kjo dashuri, kjo investim që është bërë në fëmirin tua, ju ka bërë ma do mëndja që librat dhe të gjitha ai frymëzimi juaj të vjedhe në Shqipë, se ndryshe do të mjafton të apo jo në Gjon Frank. A peshe lidhja, na kanë detyruar diçka, na kanë frymëzuar me diçka, ndoshta jo të madhe, jo geniale, nuk ka qenë vepra Shakespeare-it, po është e jona. E pe asaj, kam ardhune me i vepër shqiptare në Shqipëri mas 60 vjeta, peshe, qysh lidhet? Lidhen, absolutisht. Një besnikri, një dashuri në jadheu, në origins, spontane, e pa kalkulu me fare, pa ideologi, pa ato, pa... është e brëndshme, vjen një moment dhe do të dajmë në brëndshme, e do originën, pik, nuk ka nevoj shpjegim. Me qenë se e do originën, vje dishka... E thamë që kur folën për odisën e dashurisë, dashuria s'ka nevoj për shpjegime, apo jo, ajo flet vetë. E vjen me të kontribu dishka në originën tonë, ofron një vepër, ofron një univers, komit tonë, gjeneratave të reja, të cilët nuk kanë jetu, shka kom jetu unë në për Europë e në për botën anglo-saksone, asë nuk kanë me jetu. Jemi në 3 minutëshin e fundit të bisedës. Qysh në 3 minuta të fundit? Kaloj për i kohë, është vërtet, kjo është ndodhë gjithmonë. është e pritshme. Ndaj unë doja t'i ktheheshim në këtë 3 minutë sërish librit, me qënë se kjo është ardhja juaj në Shqipëri edhe në një farë mënyre edhe ajo shkëndia e kësaj bisede që ne po bëjmë bashkë. Promovimi thamë që do t'jetë nesër në orën 12 në Akademinë e Arteve. Në Akademinë e Arteve në Black Box. Janë telegrame dashurije që shkëmbehen mes njerëzve. I kom imaginu unë në formën sa ma originale, sa ma të fuqishme, sa ma poetike, si me dal nga e zakonshme. Unë mendoj që ko ta lezojsh ti këtë liber, edhe më thua kom pas me drejta jo, kemi vërtetu vetë që nuk të ka folë kush në këto terma për dashurie, harroje. A lexoj vetëm 2 vargje? Të bindem? O bindu. Atëherë, këtë zjedh, ja, po ndaloj tek 9, tek mesazhi 9. I kemi menuar mesazhe. Meri do mesazhe të shkurtë. Sa do të humbnim të dy, pa u dashur siç duhet në adhurim të mirëfillt, duke i prekur yjet me të njëjtin gëzim, si askush në botë, në këtë botë anormale.
Lyrja është e lirë, më thanë, që do thotë në promovime ju nuk është se keni bërë me ftesa, kushdoj që vjen... Jo, kushdoj e lirë, promovimi o prezentim libri, prezentimi ofrohet kujdo, dhe me thanë nuk ka aty, me seleksionohe, me pagohe, me ato, o një promovim publik, Dhe ju largoheni me njëherë, apo jo? Largohem tëmëtën, po, se filloj punën të ranën si profesorën. Presin zënësat. Presin zënësit, kështu që i riktheni jetës tuaj normale. Kjo është një kontribut, vjetë e kom prezentu Silencion, vjetë. Si vjetë pe prezentoj... Që do të thotë, nesër vitin e arshëm do të kemi një tjetër. Vitin e arshëm shpresoj me ardhë me dishka 3 shqip. Ma dje me të shoh edhe nga volumi, nga vitin në vit, vim edhe me shtim faqesh. Po, ajo më varet nga inspirimi. Për kuriozitet, para se të filloni, po më thonë, dhe më thonë teksa ju pyetja gjatë kohës së reklamave, ju shkruani në sigurisht në frëngjisht, apo jo? Dhe pastaj konvertohen i adaptoj shqip. Në shqip këto, sepse është e vështirë të kemi tentuar ndonjëherë që ato frymëzimin apo mendimin tuaj ta hidhni më njëherë në gjuhën shqipe? Po, e kom tentuar, një herë e kom tentuar direkt, dhe një dram ishte Trio e përjetshme. Aty ja kom shtruar veti si dytyr, ta shkruaj një dram për teatrin shqiptar në gjuhën shqipe, direkt. Edhe kom ri me propozuar diçka që tjertë më kanë thonë o mirë. Dhe më thënë bëhet edhe kështu. Po, bëhet. Nuk është e pamundur. Do një forcim. Do në me ja imponu veti gati si 12 punë të Herkulit, 12 ushtrime dhe, voilà, le 12 travaux d'Hercule. Më se të kjo është thjesht detaj, apo jo, detaj kurioz. Shronë si kaste në zgjurë shkruhat, në Shqip tashmë i kemi botimet tuaja. Ishte kënaqësi ju kisha në studio. Faleminderit. Ju uroj suksesa nesër në promovimin e librit, shpresoj që sa më shumë lexues ta kenë në duar për të marrë atë pjesë të mesazheve të dashurisë që Odiseja e dashurisë na sjell kështu të gatshme dhe uroj të kenë në studio kur të riktheheni sërish me botimin e radhës, që do të viten në Shqip atë diskutim. Merci beaucoup, cher ami. Ishte kënaqësi. Mirë, ne do të vijojmë transmetimin tonë, sepse kemi përfunduar vetëm pjesën e parë të këtij emisioni, do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të kthehemi sërish me të tjera gjëra për të zbuluar në vizionin e pasdies natyrisht, që falenderojmë edhe New Generation, qendrën multifunksionale për mbështetjen. Kthehemi sërish.